që pas shpalljes së kandidaturës, Partia Demokratike ka nxituar të nisë fushatën elektorale për zgjedhjet e pjesshme në Bashkinë Dibër. Ashtu siç edhe pritet, demokratët synojnë ta kenë 11 shtatorin si një proces testimi për veten e tyre dhe për zgjedhjet e ardhshme, një fakt që e ka pohuar vetë kreu i grupit të demokratëve Edi Paloka. Këto zgjedhje në fakt nuk janë më vetëm për Dibër. Këto zgjedhje i paraprim zgjedhje parlamentare kur ne gjithë bashkë nga jugu në veri do t'i tregojmë Edi Ramës dhe gjithë shukrive ti se ky vend nuk mund të qeveriset më për tyre. Por demokratët me sa duket po e përdorin procesin zgjedhor në Bashkinë Dibër si një moment reflektimi për të kuptuar nëse Partia Demokratike vijon të jetë për çfarë. Një argument që kryetari i grupit e përdori për humbjen në zgjedhjet lokale të vitit të kaluar. Shkaku i vërtet dhe i vetëm i humbjes tonë në zgjedhjet e fundit ishte përçarja e Partisë Demokratike. Kandidati për kryetar bashkie Sherefedin Shehu e konsideroi vlerësim besimin që kreu i Partisë Demokratike Basha i dha për të kandiduar për zgjedhjet e Bashkisë së Dibrës, ndërsa më herët në një intervistë për Ora News përmendi si prioritet e rrugën e Arbrit, që siç tha ai nuk e bën dot Bashkia e Dibrës, por duke fituar në Dibër i hapet rruga fitore së vitit të ardhshëm për të çuar në krye të qeverisë Lulzim Bashën. Partia Demokratike tashmë i ka borx Dibrës rrugën e Arbrit dhe unë do të jem një lobist i madh dhe besoj me Bashën kryeministër vitin e ardhshëm ne do të mundsojmë edhe ndërtimin e rrugës Arbrit. Partia Socialiste ende nuk ka zyrtarizuar kandidatin e saj, por më të përfolurit janë drejtori i aktualitetimeve Dionis Symeri dhe kandidati Muharrem Rama. Në 11 shtator do të votohet për kreun e Bashkisë Dibër pas shkarkimit të ish-kryetarit Shukri Xhelili, i cili u përfshi në një skandal seksual të publikuar në Ora News.